Të gjithë qytetarët britanik, irlandezë dhe rezidentët e Mbretërisë së Bashkuar që mbrinë në Angli, pasi kanë qenë në një vend me rrezik të lartë të virusit, tani më duhet të qëndrojnë në hotele të kthyera në karantinë. Lista e kuqe e 33 vendeve me rrezik shmëri të lartë përfshin Portugalin, Brazilin dhe Afrikën e Jugut. Këta qytetar do të duhet të rezervojnë paraprakisht dhe të paguajnë 1750 pound për të kaluar 10 ditë karantinë në hotele të përcaktuara nga qeveria. Kjo shumë mbulon koston e hotelit, transportin dhe testimin. Po, kjo është sfida e madhe për të cilin kemi punuar. Kemi bërë një menu për 10 ditë. Zgjedhja e menus është e ekuilibruar, ka element të kërkesave dietike vegetariane. Njerëzit mund të skanojnë menun, të bëjnë zgjedhjen e tyre për periudhën që janë këtu. Ka përkujdesje edhe nga qeveria, e cila kontrollon shëndetin fizik e mendor të personave që qëndrojnë. Ata telefonohen disa herë për të ditur nëse çdo gjë është në rregull. Ata që nuk izolohen në këto hotele karantina, do të përballen me gjop që shkon nga 5000 deri në 10000 pound, dhe të gjithë ata që gënjejnë duke mohuar se kanë qëndruar në një nga zonat e përcaktuara të rrezikshme, rrezikojnë 10 vite burg. Po ashtu, një regjim i ri testimesh ka nisur për të gjithë udhëtarët që mbrinë në Angli, me dy testet të kërkuara gjatë procesit të karantinës. Testet do të kushtojnë udhëtarëve 210 pound. Ata që nuk i nështrohen testeve mund të përballen me një gjop prej 2000 poundësh. Shëndrimi i hoteleve në karantina është përdorë më parë edhe në Australi dhe Zelandën e Re, e konsiderohet një strategji e suksesshme për të kufizuar përhapjen e koronavirusit.